Me të përmenëm Amadorin që edhe po transmitoj ko pas ko sekuenca të trailerit, ka qena pjesë 9-11 Film Festival që tashmo është shu fatkecisht, apo? Po. Bashkë me Gjocin, me Blerimin? Si ka qenë producent, dhe Isma Sjarina ka qenë regjisor, ka qenë filmi jam i parë. Okej. Në më njëmë konë në 2000, ajo është bu në 2009, në njëmë konë dikur në vitin e tretë në studime, e ka qenë një knasi dhe privilegjë tepër i madhe, ku më posë një tut tepër të madhe. Në më ka qenë film jam i parë që më pagu. A, që e pagu, dhe më thonë projekti i parë me pages. Projekti i parë, po edhe projekti i parë film i gjatë, se film e shkurt ku më posë me studenta me sen, me kolegë, po i ka qenë film i parë dhe ka qenë... Ka qenë një feedback e madhe, ka qenë tepër në zatë sarë, ka qenë si në Prishtinë që është duhet më bo, ka njerë ka 35 grade që rëshëm në do ambjende, për shumë kur kemi posë në të rjera, e drita shumë njere, o zëti ma së farë në zeti ka qenë. Me ta ke posë atë vetëbesimin, atë sigurin që kemi adalë me lujtë rolin e personajit që të është besu dhe që të është saktur? Me thonë drejten, kërë këmua rolin, ka qenë si me thonë, nëse nuk ka bëjt, dikon ja 2 muj për para, se 1 muj sigurt ka qenë për para, edhe për ta i me hullumtu, edhe me lyp, edhe me shku me najt me qasë njerës. A, ke me studiu të mamë po, në njërë profesionalin atë kohë? Po, absolutisht, se në qatë kohë jëmë kohën në studime, në fakultet edhe e këm pasë për detyrë për profesoreshës Buqe, me bo një aktor, me bo në dy role, në dy filma që shka qenë me bo një analisti, ka qenë Dustin Hoffman, dhe të aje këm po sfar analiza dhe sfar studimi bë një rolet, edhe në qatë ku mund bjerë me lujtë në bion, një djallë tri që jenë drogave, narkomanë, sanë, dhe e këm po që është Dustin Hoffman ka shku ka nejtë 6 mëj ditë për filmin Ray Man, ka shku ka nejtë në atë shpine aty në njerëzve të smutë edhe du me onë studimet që e mbo rolin që ka bo kjo e ka bo ma mirë saj vetë që është i smutë. Ajve, po, qash ka hynë film të? Ka kalu me një stat tjetër.